dhe kemi dhe emra dhe në jug, për shumë Bistrica Ujbardh, Çorvoda Ujzi, Tërbaç Pylli, pra janë nga Savishtja. Pra, Tërbaçi që ujë dikur Pylli? Pra nuk të kështu ka pasur kuptimin original nga Slavishtja. Pra disa emra thjesht i përkthejmë thua atje, apo kështu janë quajtur? Në Tërbaç i bie Baçe Zez Pyllizi në fakt, sektorës e Zez. Tani çështja është këtu që ne duhet i përkthejmë, pra atje ku ka një emër tjetër Shqip, paralel, mund të merret emri Shqip tjetër i fshatit, ose vend banimit. Si që rast, këto rast të që ne i njohim. Në qoftë se nuk ka, atër mund bëhet përkthimi. Pra nëse ne kemi Bistrica uj i bardh, atër quaj lumi uj, lumi bardh, lumi bardha. Okay. O, vëri një pra emër, vendosi një emër Shqipe, këtë fjallën. Po, lumi zi, pra vendosi shqiptoje, do mënë, shqiproja dhe emrin. Pra është një proces shumë, në, i cili shumë i thjesht për të bërë. Më ka bërë përshqypje në Kosovë. Për mua. Në Kosovë, për shumë. Thjesht ka pas vullnet politikë. Nëse i referoheshin po, lumejnë të aty, për shumë lumbardhi filana, po. Po, po, e kanë pas Bistrica dhe ata e kanë këthyra shumë. Sepse Slavët kanë marrë një toponomi ku kanë ardhur dhe e kanë përkthyer. Pra jo nuk e ka marrë emrin kot lumbardha, sepse ashtu e ka pasur. Por pikërisht ata e kanë përkthyer në gjuhën e tyre dhe ashtu kanë mbetur. Atëherë, po. Atëherë ne duhet bëjmë këtë proces. Gjithashtu, duhet parë dhe nga historia çfarë emri ka pasur, nëse ne nuk e dimë emrin aktual paralel, nuk dimë dhe përkthimin ose, do të shikojmë dhe emrin historik që ka pasur, që rasi Dimalit që u morë dhe u vendosë. Për mua shumë mirë bëri që u vendosë. Ose të Dërmiut që Drimadhës tani dhe po, një pra, pjesë. Po, pra, duhet parë emri historik. Dhe ajo nga historia duhet marë, pra, është një proces i cili duhet jetë, për mendimin tim, me u drejtim nga lartë, pra, duhet jetë nga me një VKM të qeverisë që duhet bërë, pra, duhet nxitur. Sigurisht kanë kompetencë ta bëjnë bashkit këtë gjë, por unë mendoj se kjo nuk duhet lënë që një bashki ta bëjë në nivel lokal. Pra, nga bashkimet e rëndësishme është edhe për të bërë pak gjitha bashkë, se nëse do po, pra, gjithë secila do kishte një historian, një drejtim vetëm personal. Duhet një grup pune për ta bërë këtë. Pra një grup pune qendror ku thriten historian ekspert dhe duhet konsultim dhe me zonën dhe me banorët që kanë ndoshta mendime të tjera për emrat e fshatrave, për shembull, nëse banorët kanë dëshirë për shembull që fshatin e tyre ta quajnë me një emër që ai s'ka emër, për shembull, po ka një emër slavisht, por që nuk duan këtë, po duan këtë, ne mund të jemi dakord, po vetëm që vetëm emri të jetë shqip apo. Tani besoj që